Donald Visha i futi gjatë natës në shtëpinë e Big Brother VIP. Videoja që po bën gjiron e rjetit. Shumë prej shqiptarëve sy dhe vesh janë nga Big Brother VIP duke mos lënë të shpëtoj as edhe një episod apo ngjarje që ndodh brenda shtëpisë. Kryefjala e këtij viti është padyshim Luiz Eli. Ndërsa i viti të parë ka qenë Donaldi, i cili arriti të ishte tem bisedën në çdo tavolinë shqiptare. Përveç batutave, humorit apo debateve që krijonte në shtëpi, Donaldin e karakterizonte dhe stilit i veshjes sportiv me bluzat me kapuç. Së fundmi në rrjet po bën xhiron një video ku njëri prej banorëve shfaqet me të njëjtin stil si Donaldi, duke bërë që ndjekësi të pyesin veten: "A është futur Donaldi në shtëpi?" I veshur me tuta sportive, ngjyrë të kuqe dhe kapele, ndjekësit janë bërë lëmsh. Por nuk është Donaldi, por pikërisht Pati, i cili duket se ka një mënyrë që vishet komplet si ai.